Komshitë e mi të dashur. Edhe mirë se keni ardhur në shfaqjen tonë. Ju faleminderit shumë. Siç e shikoni, kjo është një shtëpi karakteristike shkodrane. Kemi këtë oborr të bukur. Me na falë për çarçafat, e? Se ka kenë shi i madh, janë tu i vonu me në hotel. Në këtë oborr, do të interpretojmë edhe ne sot. Por, mos u çuditni, në këtë oborr kanë interpretu artistat më të mëdhenj shqiptarë. Një duartrokitje e Ju faleminderit. Tash një porosi të vogël. Ju marrtë nëna të keqen, fëmijë, mos me betu djalë shpatës, se ka njerëz që punë, blejnë deri vonë edhe në net, edhe në mjes deri vonë. Ju faleminderit shumë për ju. Është nga jena gati me fillu. Kjo si ju thoni jena gati edhe ne. Dakord? Mikel? Po. Të lutem myll siparin. Po. Faleminderit. Lutem. Mirupafshim. Ashtë. Do të ketë shku, more ku do të ketë shku. Kja kulmi, me ra me fjetë në mrame me burrë, e të avullon pa dalë drita, po kja kulmi të aman. Po i këtë, i këtë në fa ka njëri, kur merr për burrë, Mehmet Prushin, që s'i xen bëtha vend kërkon. Ku, ku n'odë s'ishte, në guzhinë s'ishte, Thash mos ka ra mrena, shkoj atje s'e gjej në banjë. O, zot, ku do të ketë shku? A thu more ka shku një lokal, për zezë tonë na kanë bo atë lokal. Kot po tham, e, nuk e di, veç po provoj një herë me e thirrë. Po i vishtoj sa herë s'janë çu njerëz hala. Ja, me kush me të mund? O, Meti! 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 Ore, me dru! Hajde, more shyqyr që të gjeta! Hajde, more Me se i të, pa i të më isha me i të më Hajde! Hajde, se më çmende, more me të Moj që që ke, moj. Si më mos me thas, ku ku ma ke një gjakun, janë ku dy kante. Ta shkrin meti kur dysh di gjakun. Po ku je, more me ka dalë drita, more me të me ikë shpije, pak ja mungesë korrektësijet në kulm në i grus, more me. Pa pse më i mungesë korrektësijet? Pa na bashkë në kena fjetë me, edhe s'kena fjetë i copet me. Ai këtë e Se si jam ty ta thonë në kuptim, po në kuptimin e mirësjelljes, more me. Po unë del prej hallit me i gru, prej hallit del. Po hallit me? Po prej hallit me, edhe, edhe s'ka kalu, ora pesë një thute. E sa ka? Dhe sa mytë me shku që qysh pesën, dhe sa mi morë. Po sa ka kanë? Ka kanë 55 orë. Ah, rëndësi e fort. Si s'ka rëndësi, do në me kanë korrekt. Me ti qohem, qohem, s'ka. M'ishte tha buza, m'ishte tha, m'ishte një po buza Po qa mos me të tha, unë nuk di si nuk të shkopjon fyti, si me kenë zetor ty gërhit. E qohet s'ka, hapi çezmën, pik uj. Hapi frigoriferin, tham ishalla ke fut mo një një shishe uj. Kur hapi frigoriferin, një aja shishja si po më fut në dhejtë është 5 vjetë. Shishe në rdenit, një shishe të së një vjetë. Atëherë që me bo, e tham, kur në i zej. Ik! Ik! Qa ishte kjo më? Refiku. Si ishte i zotit me hap tarapat, tham bashkë e bëjnë dhe maj. Edhe ti? O, burrën lokale, eh? S'kishte burrë tjetër, veç unë e Refiku. Po mirë, pse s'më qove mu? Pa qa me qu ty, moj gru, pa di si ishe tu fjetë. Pa ti nuk e sheh vetin tu fjetë, moj. Si ke, pa ti se ke i det, moj. E kishe vu një dorë i to, edhe i boshe, se qa boshe me dorë, ishte bi, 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 bi. E si po flesh, Edhe kishte ra, kishte ra një, Krahi i bardhi të kret, e një tentene me dherë me thonë të përpara. Oh, oh, madhe. E si po Edhe ishe flesh, të fjetë si, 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 si. Unë si me kenë qenë. Ja, si, si, s'ke kenë. Pa si. Si lopë. Ti ma marrë shtonë të keqen. E ma naj ku shkove the te Edhe shkova te Refiku i thanë, Refik si keni, mu gërmosh. Ku sa po? Veç se keni. Shput. Po që qa, a ke ujë Refik? Ujë dhe sa dush. Pash zotin ke ujë. Aman mërë me si pas ke ujë, thashë se ma tha goja, ma mush i dopjo raki. Ashe, e qite kryt se për qa ke shku. E qite kryt, hajde shte ulu aty, se du me driftu diçka të rëndësishme për. Qa maj? A don kafe a raki? E, kafe në bive të Refiku, veç rakin, mas ma doj rakin. Mas ma doj. Qa du me të kallëzu more trimi i jem? Pa qa maj të Qa imnesha jem? shpabinesh? Qa shabinesh? Kam pa më në një omër fantastike. As më shme E bukur. E bukur, e? E bukur the, sa që ku në ka dal gjumi. E kam e në vedin në gur e në drum. Pra ndaj kam vendos sot. Sot ham buke një mizdic. Me ra me fjet një të krah, mu isha me pas serinë e dytë anës. Po ti më kallëzoj herë qa ka në udhë seri parë, maj. Uuu, qa kanë? Maj. Sikur unë, Elioni vëllaja, edhe Kasemi, djali është që i kena në katon, formume G3. Oh, parti e re. Si, si gëno dhe noma. Po, hiq mëre partish, formume një kompani të madhe, e u bë me biznesmen të fuqishëm fort. Mos më shmen, maj. Në jetë është qa bash, që i zoti një fortun, Na? një gazep, një shidet të madh, një hata, u hap në penxheret në kapak. Perdet, sa me rënë sa jashtë, sa me rënë sa jashtë. Lampadari nuk di si ka pështu, po u bë cop cop. Sa një cep, sa një tjetër. U, sa zgjodh të rënë, kë kë zgjodh s'kam një. Ma nej, po të nihet, po nihet një si gjanë. Kur po të futet një fantazëm. Fantazëm shpiton. Soj gazep për Shpiton me fantazma? Shpiton. E po të vën një 3-4 pirueta për mi shtret tonë. Unë një të mlu. Kishe qit një anisë. Qa po bën kë? Po, o, o, o njuftë me, kush ishte? Ky ishte melek, melek. Melek? He. S'ka gja melek. Mos të hinë pa lek shpi. O, zot, ishte, ishte angel. Angel! E ja po jërët Angel me mustak, e ka hinë shpi tonë. Ja, po e ma, po të fantazëm, më. Edhe një që më tha, Lida! U shtok të zoni i ti. Ju, tha, keni lidh me pas lek, se keni, tha, dhe emnat në favor. Edhe me ta ma, që, Lida. Le. Le. Elion. Le. E. Kasemin katon. Lek. Lek. Lek, mos e A qi, a qi. U, sa mirë. Ja, mas ditë të më me fjetë me ty edhe unë. Që, që, që jeni ma mirë se unë, ke pa unë aty, mos me pa unë. Ja, ja, Edhe unë kom fare visit në më, musha me, kompa, me, me kriju një kompani edhe unë. Rregull. Unë, unë, si më del mund është emri i kompanisë? Mehmet më. Mehmet e kam unë. Vaj që kam në Gjermani, Uroni. Mos kam djelë orë të katull më. A di më? Kam, kam djelë hollësh. Djenë pollash në bushat Pa, e jo. Edhe, edhe Tofiku. Nëse mos po kena nevojë. nevojë me, në zemër. Nuk e na, pa na del kompania jote ballë. Mas bona maj të maqor, se s'ka ndërnjoja buke në Ja, natë. sa ma një ashtu. Manej, manej po një një buri makinet. O, zot. Ai, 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 me të madhe. Po, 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 po. Prit maj, Kush ishte? që s'njenin synë të gjitha. O, qa me tha? Dum, dum. Një... Një limozin. Sa ton një kjo bërë. Një mrekulli, një limozin e bardhë. Që ishte më? Po ulen bodyguardi. Ata merr mendje se kush ishte mrend. Kush? U, Kasemi! Kasemi. Kasem Bagla me motor. Ja, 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 Kasemi! Pa të hap derën bodyguardi, Kasemi i ulun me frak. E pa t'je bërë të fraku për tokë jo shkërrate, me cilindër në kry, me një papion, kishte vu dhe i spilton brilanta, e i shndriqin, me dorca të bardha, Kasemi edhe me baston. Edhe me baston në dorë. Ja, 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 more, ja, baston, me kokë luanit sermit. Është i drunit si janë. Janë të mëdhej me moria. Pa, pa, neti, kur pa t'ja ne bodyguardi, një tri valigjet mëdhaja në dorë. Valigje! Valigje, Hej, hej, Valigjet! valigjet mëdhaja. A ishin valigjet me mund? Uuu, me marrë ma, Hej, me ti ma. si ishin? Jo, më Ku kumbërli? Ku Pse, pse? Je po se kanë thonë gjithmonë, me fol honor, me dherë me thonë, mytesh në lek, mytesh. Kurse, bo me tua lek, mytesh në mund deri du. Ka me mas pa bëtë ma edhe ti. Nejtesh ti, kasemi, me tona të zonë që ka kasemi. Lida! U shtu të zonja, disi në përmale që vjen. Lida! O, zot, që po do me thonë, adi? Po. Meri! Janë tuat! Ai, Meri! ai morë më ti se ti e morë ti zbërgjonti. Po i këtë pra po du me thonë, i Ai more, këtë, vaj. i këtë po du me thonë. Sa kam shtri durt, sa që po bon në rehat e po pështoj. Sa kam shtri durt me i marë, kur pa një. Gërr! Gërr! Ja, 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 për zotë, s'bej. Ja, edhe dy herë, në që se bëj herë, bëj, ja, s'bej. Ja, pare ma, ja, ja! Ta rapa refikut! Refikut ka si gjumin. Njaj, mos O, mos aj, bash hajr, ba. mare. Mos bash hajr. Ashtu. Si ne i preve onrat në mes, mare. Për sherr në ka arë këtu balene. Ku, ku për mu. Ma nej, sigurisht ati se nade del gjumi, tham ta pa vjen kasemi. Atë ka sani, atë ka sani me motor tambi. E ti he? Që mërë krejt si më ka Hadi ora şimdi. Neyini? Hadi mirë. Ne yapıyor mirë? Başa gidiyor. Hadi mirë. Hajde kasem. Hajde kasem. Heh, Hajde kasem. Başa Ku je, gidiyor. pa? Pa ku je mërë gëtresh? Po ku ma gjete? Këtë emër mërë kasem. Ti jo vetëm si je gëtresh, Dhe je. po nër të tret kompanisë ti je më i zjati. Shem du morë gjove Ta shtis. spjegoj unë kasem. Kasem a dhe ishte rakia kafe. Nuk du as kafe as raki se jam me motor po hajt bebi herë. Po ku mërë kasem që kam pa onër mra. Sikur unë, Erioni vllaj, edhe ti kasem, formu me G3, e u ba me biznesmen të fuqishëm fort. Me të vërtet fshati ty të quan Kasem Bagla. Po ti në onrët tona je Kasem milioneri. Një gjë ti këtu, edhe ti, tunë një paret e qumsh një herë se ka një tash dy muj pa më dhanë paret, ma në i shifim, o shohim atë sa dëni. Ku, qa tham unë e qa thu ti mëre kasem. O, këtu ka rëndësi të madhe që e kam pa mëre kasem, si se kupton edhe ti. O, unë e kuptoj, po më ne paret i herë, ma në i mrapa kam me e kuptu. Dalë mëre kasem. Dalë se për të napi me të napi me Një gjë ti, qa me të ba, qa me i ba kësaj, se ty, ty ta pres. Kërc! Qa pret? E nevojtë me prese, jam tash 40 vjet i bom së në Se O, të pare. pres furnizimin me qumsh, thash. Ne, kasem, mas bërë të lutem që të ki ke pare. Të shte ma, mas Se, bërë ashtu. në fakt, unë kam qef me e pa zogun në dorë se hava, mos duhet asnjë sen. Se hava më i thët për, unë kënaqem kur i shikoj njerëzit tanë. duke fluturuar në qiellin e pastër shqiptar. Ashe, me ke dhënë mangut. Ja, ja, Kasem i ke taman, një ditë na ka dalë i prishun tamli. Ja, taman i ke Kasem. Se, Kasem, jo me të kundërvu, Kasem. Për kohët e fundit, jena shumë të paknaqun nga cilësia e qumështit. Jemi shumë të indinjuar. Mm. Dje për shembull, Kasem, na ke i pru qumështin ujë pusit. Dje ndoshta, po nuk është faji jem, është faji lopëve se kanë kullot tonë ditën në shi. A të rrytë e vetë, të rrytë e vetë. Sa mirë kena sef na mu la, moj. Pa dhe qumështi ka nevoj mu la e mu shpla e. Ah, sa mirë ma kujtoj. Hajde herë Kasem me mu. Kasem, kam vrejtje për ty. Ika unë se do me shpërda qumështin. Ne, ne, i këtoj herë, ka dojë. Kasem, me u la ma shpesh. Edhe kur të vish në qytet, me na u vesh ma mirë, që kjo Kasem, edhe mos na hajde tanë bagla qizmet e këpus, sa ma dhejt me të hatri kur thojnë Kasem bagla. Marshin tanë të kesin, nuk kam kohën mu ly e mu pispillos si puna juj. Po gruna, a ke gjallë Kasem? E nusen e djalit? Edhe nusen e djalit. A nuk bajnë hyzmeta? Njet mos ma përmend. Se në moje të unë s'ma ka afru, nusja e djalit. Po, a din që më thotë mërë? A din që më thotë? Hiqi mërë në puc! Taman thot! Hiqi këpucë! Hiqi mërë në bëje laju! Taman thot! U, si të vjen era! Taman më thot! Nuk të kuptojnë mërë Kasem, janë të reja mërë Kasem. Po, pra. Ti nuk e din. Se kur ka ardhë nuse në shpi teme, ka ardhë 50 kile në bisht kanarit me dy gisht bërë. Ta shtoru jashtu, Ashtë bo 100 kile, e nuk e gjen as dera, veç një lëvizë dhe vinje, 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 vinje. Shikjo Kasem po të tham. Leni bëftë e nuses në punë vetë, se ka kush ja shef, pa më u la ma shpesh. A more vesh? Hajt se kos ma hatet mbrame se s'ka ditë. Nuk dini këtë tjetër një. Me sytë ballit nuk dënë me i pa baktinë. Ndërë ka rrunë kosin e ta bërë. Na! He, fort kosi. Edhe thërmin më më i natë. Nuk i shikjohet pare, mos i shikjohet buka kuj, për pare, edhe te. E tjetër tamël, di që më kej thonë një ditë që në Uj, nuk e din këtë tjetër di. Nuk din këtë tjetër di, sa herë që shkon te nona vet. A di se më kej thonë edhe herë, he? Merr shishe Coca-Cola ja që nënë s'plëk në qumësht. A, po të pas bënë ashtu se e një Coca-Cola merr ka për burrë. Pa i Coca-Cola mo vetëm merr ka, edhe, edhe më kanë thonë, ai Aja nusja jote e ka nonën e mirë. Që se pritoni me ja qu ju, ja shajun. Erdhe, erdhe Rioni. Erdhe Rioni. Erdhe Rioni. Erdhe po shoh. Pasi vini një. Hajde. Vini një. Hajde, hajde, hajde. Vini një. Vini një. Vini një me ti. Tash jeni bo, taman Gëtresh. A dal jashtë, Ja, ja. keni naj problem organizativ. Ja, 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 ulu me të. O me ti, ka ke gjuhë qysh do të fija kime ti, pa lene më të bandava, të keqe më veti. Ma kome. Diku ja kome, diku s'ja kome, më ma kome. Erian, Pasha zotin pa meti, po ta tham si votën, lene se të bandava. Me Erian, kanë vëlla jem po e lopa për ty s'ma pesë që. Erian po tham. Lene metin punë të vetë, na thuj si keni një, si jeni me shnet, a jeni mirë. Me shnet pasha zotin jena mirë, pa ka me hall tjetër. Një hall tjetër, që më? Hall Çfarë pak. halli? Si janë nona? Nona mirë është, po kam hall tjetër, po. Çfarë halli këtu? Që Që më- ka nona? Se më i dita ti e din, Unë di, që ka nona? Ti, Kasem, ti se din, e? Jo, të dhe kopliku s'ka dhënë gjamërëm. A ma i trasha, i morra, ka të kopliku, kam hallë familjar une. Po që më që ke? Me ti, ti e din. Unë e di, Me ti e din? e di. Po që ka nona? Që ka nodhë? Se kam zakon me fol, unë e di. Që ka Që nodhë? ka nona? A ja Na tham, shmend. a ja tham barë. He, Pa mos e mërzitni. që më që ka nona? Kafe ju vajzën. Po vajzën e ka fillu të shtatë muj, po që unë thotë që ka nodhë më në burë. Na vile kena ardhe, kena pi kafe, kena lënë edhe disa në filxhane. Sa po? Keni lani mut. O, ky ai marr, o, të kam lënë 50.000 lek. Po lujt me shkë, Si më pa dhe në t'kina ardhe t'kina dhënë 50.000 lek t'i kina rratana 10 që ndorë. Ja, ja, se nështë e kujtohet, kërken dy peshe. Pa nese ma, 50.000 lek i kina dhënë. Po po me ti, keni lani. Pa që kujtoni ju se keni pështua? E? E, e keni bajë bjerë nuj. Unë të më marrë të vajzën, të në orkestrën, me pa teshët, me pa dashmen, ta në du të mi marrë, ku mi marrë? Po, në më. Ku mi marrë, pa me ti? Që kena me të bo? Që kena me i bo? Po, më di që me të bo, Me i bo, që me të bo në aty tesh? Me më nimu, më që me më bo. E si me të nimu? Se me, oj, një trash, me më ndek vesh, me më ndek vesh. E, po, po, po. Se ma, e djalë hoxhë, dhe s'ka ku çka. Faleminderit. E djali është. I ka unë se do me shpërda qumështin. Ka se. Po, zotin më ka se, se ti ke tonë ta lupë tonë aviça, ma fali vesh pa dashën pa sa pes. Shkoj ko viqi jem se martohet vajza jote, po e dërë që Ani ma ka se muli ma ka pa Edhe më ka se një Hajde, herë. Erian, hajde, se ne i bole me të kesh ju se ke anë. Ulu e hejta. Qikja. Unë e meti, hajde, qa pa bajnë. Për sy të ballit, më Erian, mundësi të kena të vogla veç. Të vogla marrë djalë janë mundësi të vogla pa pa. Ky ti sa që po i pushon shtëpia edhe tani javën, po ka darsëm. I vjen dhuntia Po se, të qa me unë ble, mendoj se unë ti. një atë ufull më kre me ja hekna. Po na, ufën e biberin e Biberin, vegetin e. Dhe i makaron për ashtu për supën e sheria, sa. He. Qa me thonë të shtë aty? Me i dhonë vetit i hije, marrë, He, me i dhonë pak vetit, tak, tak, me i dhonë i hije. Pa ma se me minut se s'kam maru, të shterjan. Me pa dhe resurse tjera. E? Me gjetë në i donator. E? Ne me pa në burime tjera. Qa me thonë të shumë? Burime ka ball me ti lita, po zotë burime ka po, po sa shkete burime mu ma myllin qesmen. Ha? Qa me Me thonë? pa edhe në i në i sponsor, Po, hall. me hësër edhe ka diaspo... Dias... Oh! Kena. Qa ke? Oh! Qa Qa ma ke? meti? Oh! Qa ma meti? Qa ke? Pse mbeteni mërë gëtresh, një gotë ujë mërë gëtresh? Se mërë me qatë? Po ju keni mundësi mu bo G4 shi, E se mërë me se? Po ju keni vlla në Angli, maj. Ne kena vlla në Angli. Po më vlla në Angli atë se kaj. Vlla në punë. Vlla. Unë një herë nuk kam vlo. U, jo mërë prit Ti ke dërojë të marrë. Jo mërë jo. Ta mërë mërë. Qerim, E qe- kena qe- pas. Ja, ja. Celibi. Qerimi. Ja, ja, nuk i po. Ja, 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 ja. Vlla më vlla prej babet. Ja, mërë, Me o, me o i ka fillu e. Mu afru më me te më mu U, afru. afrimi! Afrimi! U, po pasha zote. Afrimi, tamam. Qa duhet me ne afrimi? Nëse na shku mirë me një tjetrin, nëse kena fol por, po çfarë duhet me afrimi? Ka dale Marerian, ka dale Marerian, ma zbanë qëto. Edhe në taman veç. Kur nuk e kena dash një afrim që qaj? Ja, kur nuk e kena avi? Bëse, tash i tham unë dhe se, ha, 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 dallap dyrnjaja, po bohna për të më duket. Një zemra se ka me namin. E, si thoni jo? Si thoni jo? Unë, ha, Po si kena pas me, si kena pas me shku mirë më. Po ana la baba me nonën, e shkaj dashni me nonën e tij, edhe na la vetë. Pa lënë marat muhabet se gjana që kanë kalu mërë ma edhe ti. Nuk ka faj afrimi i shkrej. Nuk ka faj. Si me ja bo mërë të shti, e? A si një mi kur me te Pa mërë një, zëtë të të rasi. Një gja, a ma lani mu Jo, jo, këtë jo, punë. jo. Një minut, ma lani këtë punë dorë mu, pa marru në telefon. Pa ja masu në punë sin. Ma në ju tjertë, o burra, në sën. Si thonë? Po më i bë, po më marrë dash fill. Po pa marrë, po po Dash. po na s'kena numër, moj, të afrimit. Oh, po na Po s'kena na s'kena numër. fol kur? Numrin e kuj? Numrin e afrimit. Po ti ai tu e i morr, ai le për afrimin. Vjet ka se ma? Ai e fjeta, E, numrin e telefonit, a? numri i telefonit të afrimit më. Po ti e kam unë, mërë. E ke ti? Pa na ka qu mesazh, ju, u ka qu, e ma ka qu mu. Mesazhin vjet për vitrin. Pa kthenia më. Ja, ka qu me sa. Po, ja u ka qu, ja mu, mu ma ka qu. Po kthenia më nuk, a ka shu vjet? Vjet. Po nuk ka vurë kur mër. A e në më mor. Uroni vitin e ri të vjetshëm. Po bukuri, da ma në Gjena me kartë vizite. Ja, Qe, numrin qe, Martinez. Qe mërë, qe mërë. Qe me çfarë kartë vizite? Angles, angles janë çuditshëm shumë. Dhe angles. mama se vetë. Shkruje të aty, shkruje, shkruje. E 060 Shka kjo më? Gjushi Sheldin, qa kjo? Mare mama, nuk ka sherë zero. Tjera ma sa është ai, ai si mbjen duhonin. Qe, po. Qe më në qe më në Po që ajo në mërë ka nuk Shkruje, shkruje të shti. 0 0 He, pa dalim aty. Se i duke e vojë, i duke e vojë. Pa më bojë. 0 0 0 0 44. 44. Tash na kena hi në Angli. Në Angli. Tash do na më ullë Londër. 176. 176. Prap 176. Prima, 176. Kjo është e çuditshme, prap 176. Ja, 176, apo më? Edhe i katërsh. Djeri tash. U ja, ke edhe i dysh mbrapa. Edhe i dysh. Edhe i dysh. Pa mirë, ka dalë të shti se ja s'kina fola si hej me të, më ka dalë e Nese më unë pa fillë i tham, alo. Që pa më thot ai mu, thot. Ai thot kush je? Edhe unë kush je? Edhe ti i thu kush je ti? Edhe unë kush je? Ja kush je ti, po kush je ti? A kush je ti? Alo, kush je ti? Ai ta po të ty, kush je ti? Po. Ti thu kush je ti? Kush je ti? Ja, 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 ja kush je ti, pa kush je ti? Ja, kush je ti, ta po i të mojë. Po ja, i të morë vesh, ti thu, e, kush je, ai të ty kush je ti? Po. Ti thu kush, kush je ti, pa Po, po, pa kush je, pa kush je ti, pa kush je ti? E, kush je ti, pa kush je ti? Ai, ai, ai Lida ti. Po, pra, Lida, Pa, ti thu kush je ti? Ka dalë, më burri dhot, po ka dalë, se s'kam fola si herë me te. Alo! Dole? Ja, hala, në zidja. Alo! A dole? Ja, pra, alo. Alo! Kush je ti? Ja, ja, kush je ti? Kush je ti, me? Ja, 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 kush je ti? më Pa kanë kush thënë. je ti, me ti Lida, me e Lida? Ja, kush je ti, me Lida, e? Kush... Kush je ti, me Lida, e Lida, me... Alo! Alo! Afrim, a je ti? He! Lida, me zemër, Lida! Lidushi që më ke thirë. Lida, me zemër jam, vajza babës tam. Motra jote! Alo! Kush je ti? A je Afrimi? He, u të marrsha të keqen, po si janë fëmijët me i tek të halla për ca. A janë mirë? Po, nuk ke fëmijë. S'ka gja, s'ka gja, mos qaj, se na ke ne tanëve këto, hiq mos qaj kry. He, Lida maj ta marrsha të keqen, li, li, Afrim, a ke qef me ardh në Shqipni? A ta çojnë një garanci? A ta çojnë? Po, s'kam nevojë, thotë. E? S'kam thot nevojë. I paska plotësu Anglia standarde. Po, Afrim, ku të vish? A pa na lajmëron? Dali me të presin me furgon me kallabllek. Hajde. A je Afrimi? Po pra Lida jam Lida. Qa ka më ty? A më se të bat marrë E të për më. Edhe Edhe hi. Kolaj, kolaj. Lida, më jam Lida. Ja marrsha të keqen o zot. Sa bukur flajnë anglezët o zot. Si ka fjetë, si vetë s'ka fjetë, ja marrsha të keqen. Ma ka shumë dhe një të shpi. O zot që më kishte marrë malli për te. Ko kam metin të shtlejt qafen, që s'kam kurgja në shpi, ta pa çohet anglezi i motrës don me hangër. U ky mos prit o zot me ardh, që du me ba dhe listën, pa pa marrë herë Elionin në telefon, e pa i kam caj. Alo, alo, Elion, pa Lida ja. He, du me dhënë një lajm të gëzueshëm. Ka ardhë Afrimi prej Anglie. Po më ja marrsha të keqen e tij. I tash më ka ardhë s'ka i qere kore. Pa, ka ra me fjetë. Se kishte marrë gjumi tonë natën mbramë prej gëzimit që pa vjen në Shqipni. Po ja marrsha të keqen e tij. E, mirë, ka ta ka dalë të shti, hajde sa i tesh ka fjetë. Unë pa baj një atë lisë. Ushqimesh më pas kam kur gjo, të pa qohet a i më në e në i në. Ej, më në zot. Një herë, duhet me ble mish dashit majmë, se e hanë fort. Dhe të shte, në rregull. Me ble plancë. Planca me i ba paq për në. Kom baktisht më dhoja. Kom, kja bëj i petën ati që me lanë. Hajt, tek, me ble gjithë japrakut. Gjithë japrakut, gjithë hardhije. Se zermin e kam gati, se e baj gjithmonë. U, vudi! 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 Losin meq angles për vudi. Ashtu de, një krap. Një krap pa t'ja lej, një krap një 7-8 kilsh, e pa t'ja baj tavë, kumllat mi ka plu sheqer ma, ka sen pisi, sheqer që a kujtu. Gjithë mi ka falë shaqa, gjithë lanit me ja shtru në fund, edhe që duhet me i trash lamën më shpije, si kanë thonë më zot ati që i hidhet mrem. Ati më që kullohet, që i të tepsia në dill, si thonë më Si thot? Pistil! Unë pistil! Unë pistil! Ja, më ja! Nuk më e pistil! Po, ha, më po. Nuk më kujto të emni. A kor? Pet një minutë mas bërtit, më mas bërtit sa fjet. A kor, mas bërtit se ka orë. Ta shapë. Kujdes, e? Kujdes mas bërtit. Qa po ata tjetër? Qebab me Si ka spec fjetë, si ka jeks. dalë ka jashtë. Mas bërtit se ka pas cit. Dalë ka forma. Hajde, hajde, hajde. Hajde ta mosha se jam të i bo listën. He. He më në korë. Pa, pa si ishte me shnet i Me shnet, bir. Po ti a di si kishte ardhë. A po ti a pe si aty fjeti, herë si qinq. E, si qinq ti Si dritë dillit. A pe, po ti ti e di unë që dën ti. Si ti ti mundesh me thonë, unë da kina dasht ka. E, se se Jo di ko, unë. E. po po ka me vrina bile. Edhe ka që i ka. Se e di unë që të me thonë ti. Dhe se ma vonë të pa kapin dorë, po ma s'ban za. Ma vonë se jam të shkru herë listën. Oh, ti me pa pa. Po, Oh, zona, ti me si ishte ti? Oh, i bukur i dhot kishte ardhë. Bir, shtati i ti. Ha. Njatje. Ku më? Ja, ja, njatje, po tham, shtati i ti. Y, si si ishte plak. Qa ishte zbukuru, ftyra ati, e bardhë e bukur, tonë ishte u vinë prej jashtë, me i kur të bukur ftyre, as një rrugë, si me ja parrah në ujtia ftyre, o zot sa i bukur. Veç me e pa pa, veç se që mu duk mu, që ishte prima, fort se kërkun, në zhvut. Pa i shkoshin veç, u dukte fisnik, u dukte i bukur shumë, ta ma shifni vetë, di qa me Ka thonë. pas mu frima i li, pa e tanë kohën mi libra, mi fletore, mi dispensa të mësu tanë kohën. A ta pjeki kafe herë ty? Ja. Nuk e dëne? Nuk du, po atë me të kaseme s'pi kafe. Po cili kasem, mëre, po t'jen deri nesër që të binë tamlin, po çfarë kasemit? Kasemin e baj, kasemin e baj unë i të fëmarë fill. Si e bën Ta marrë? man telefon. Me telefon të ma? Po, se s'kam A, vetë. di se s'ke ku. Hajde. Ja, Ma, Alo. O kasem! Mas bërtit. Po ti, mas bërtit, mor sa fjet. O kasem! O, ju në të dita, ma që ka na filli për anglisht, ma lema, ma e për botë, po hajde shëtë në ta të dita, ma këta hajde. Aman Valerian, aman. Aman Valerian. Qa thot? Ja, ashtu tha, kena fajna, Pa. nari drejt që që është i mize. Pa. Po, qa po më vjen i natë, që së kujtova me të thonë, që kur të vinë nesër të vinë i lamë, sa s'di me thonë. Ti qej mesazh, unë i tash. Qaja mesazh, Qa? Hajde të i lamë si drita. V O. Ashtu. Hajde nesër i lam Lida. Ne. Me morë dhe të Ecja për mes Londrës, Deli, deli para, deli para, deli para shpejt se se din. Deli para se pa qenë për gjumi. atje në Gjermani, Pas pite. o sa u mërzita, Rashtë në Itali. E po që, Proni më, proni më. ju më, më, më prej dhe kongën në gjyshën, të, jam të bua prova, mërë. Prit më mos Qa ke, për, qa ka ndodhur? Se pa qenë për gjumit. He? Proj se pa qenë për Qa gjumit. ka ndodhur, qa, qa? Po ti ko. Ko orë për kau. Ko. Qa është për shpia eme? S'ta u kojsh, vë? Po ti jam. Është, është të fjetë me lopin, e? Ja, lopën e ka lënë fri. Qa është për, Ko qa? ardha fri. Korda primi, Korda korda frimi, primi, për e me. po shprelli korda primi. Ky mi Po, more me se po shprelli korda primi. Korda frimi. Pa ja moshat. Po shprelli korda primi për. Po s'po do në me të raj, po ko ardh. Edhe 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 ka orë si çapi të kasapin. Po shprelli, zëma, po shprelli korda primi. vaj. Ej, ma e dhe se kishte pru. Pa më. Mos mos lëshoni, aman mos lëshoni si qenin në stërvi. Ja, ja. Mos lëshoni. Ja, ja. Mos lëshoni në xhemin tem. Ja, nuk ban. Me me takt, me maturi. Pa, U, u Lida, Lida, a kishte pru gjë më? U ha kishte pru, u thot gjë. Kishte pru valigjen me gjashtë rrota që se kam pa, se kam le. Besko, besko e me rëndësi valixhja, me ka rëndësi, rëndësi ka portofoli. di. Batifoga! Pa, pa, tamam. Po shë zotë një i veqë për. Ja, mas bani se qëti. Ha? Ju i henë fillim sot, a shifni. Ha? Gjelit e në te. Hu, po marrë me e qu, me mallë, me, me, me fjalë për mallë. Qa mi thonë, Qa na ka si marrë mi malli thonë, për ty, o Pa, zot. si, Birë, pa, si. mere. Pa preti, ma ndaj me kalu në loshe. Në lozhe. Në lozhe. Edhe me fol me, me Latifa, Si, si? me super Latifa. Pa pra, me... He? Sa dali. E loshe, e loshe. Herë rrokë të e po, E dita. pa, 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 pa. Ma ndaj. Bi, ti ke ke boj bukurin. Bi, ti ke ke boj bukri dhënë. Bi, po ti s'ke ke plak. Bi, s'ke ke plak. Bi, po ti ti ke ke bo sokol djalë. Me se harra birën, me, bi. Bi, ti ke ke boj sokol djalë. Ti ke ke bo i bukurin. Bi, Mos harroni, e be. ja, ja, ja. Pa si mi thonë, sokol djalli të ti, një vete e pesë Doli, se i bërë qefi ma. Ja, mo, shumë ti. Another night and no, no more your baby. I never sent you twice. Jetë po i zem. No more you baby. Another night and no. Afrim! Afrim! What is it you now? Ka dal, ka dal. Për për i dashnisë, me, Për dashnia! Ju dashni me mu! Unë nuk jam homoseksual! What is it? What like? Qa doj? Po gjaku që më i zem, po i ka bo, po. Birë. Nuk jam, nuk jam tjerë! Unë jam Afrim, unë jam Afrimi! Kush jam nga? E, hajde. Hajde, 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 në ty. Ja keni shti hatan. Ja, maj tamasha, nuk ke faj se nuk u prezentu në në ta vetë. Që se po i prezentoj? Po. Për shembull, ky është Mehmeti. E, është Mehmet! Po, me, me. Mehmet për e keni pasaport biometrike? Mehmet e keni. Unë jam, unë jam Erioni. Erioni. E jo Nestiko. Vëjet për i bove, të ke harrua djali mërzijes. I A ke harrua? I vac. Vëjet ma? Erion! Erioni! E ky kush është? Ky Ahmeti. Unë jam mu- me, meti. Unë jam buri motës i Afrimit. Buri motës tam. Maj, mu! Po, unë jam, mu më ke dy herë. Se unë jam edhe buri lic, buri motës. Po, Se pra? po. A, a të kujtohet për Afrim, s'kujtohem hiq? Shumë e kort me kishiti mu. Unë kam shit por ty. Je po, je. Kordh, kordh. A A kur? të kujtohet kur thoshe, Afrim, sa ka shku kilja kordhs? A, po, e kujtoj si në ëndër, e ëndra. Ëndra. A. Ha, unë like, ashtu... Del kafe raki, a del? No, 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 A no. ta qesim i puti raki të shtu? Jo, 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 jo. Unë du diçka me i... Itën. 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 Qa itën? Unë kam arruria, u itën. U, me hangër. Me hangër! Me hangër. Pa, më të shat Ne keqen bi me që... me hangër. A ta bën ty motra jote një tërhan me zhigla? S'ta kome, Ja, eh? ja, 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 ja. A të bëj paçamol? Paçamol. Ah, paçamur, paçamur. He, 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 he. Ja, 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 nuk... Nuk e dëna. Ja, ja. Qa me dhënë? U, po të bëj, po të bëj një qeni makarona rruz me djathë. Right, right, oh, oh, makarona, jo, qinin banën. Jo, më s'po djathë, për zemër, djathë. Belida! Si me i thu makaronën ti? Ky ka ardhur prej, prej Londrët, ky s'ka ardhur prej Romet, me? Pa mirë, okej. po s'po di qa me, qa ke qef Ah, me ah, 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 problem, no problem. No. Oh, Meti, Urdhna. come here. Ma vonë, jo. Meti, Faleminderit shumë. merri këto 10 pound, Shumë faleminderit. edhe Meti, shko ma ble një pizza. Urdhna. Pizza, pizza. Pa një picë me ble? E, pa. Pa një, dy, tre, pa ta blejmë edhe ty një katër. Ah, po! E, mirë, merr një pizza, katër. Katër stinet. Pa, pa. Katër stinet. Ka, pa. A ka këtu, Tash- ka? Tash katër vjet s'kam hëngër picë. Ah, a në qoftë se ke kohë që s'ke hangër, mos ha se të bën dam, stomak. Që më ka marrë molli, me më bon ti qatë dam i herë. Po Meti, Urdhna. Meti, bjeri ata 10 pund të shpejt, Që- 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 kam dhënë 5.000 lekë shinjade, se i me pare të. Hajt me blej pizza. Hajt shpejt. Elion, Elion vlla, vlla, vlla. Ah, Elioni, eh? Elioni. Elion. Sa pas ke ndryshu, sa pas ke ra, më vlla. Kam ra, kam ra që me ba viteve si realin si lumë. Qa tha? E, lum, e, lum, tha, e, rjavin. A, vit, vit, a, vitet, rjavin si lum. A, okej. A, a, vitet, vitet i ka dhe Lida. Po me ras ka ra. Thank you. E kena majt vetin mirë sheqe. Ja ma dhe Lida ka ra, dhe Lida ka ra. Kur kam ranë me? Ama pas fraj, ajo vjet për shkollë me shtype krahin. Hajde bare ba, qa ma një ma dhe ky pa lele. Kush ka ardh, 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 kush ka Mirë se erdhe, mirë se truni molli zë të frim Besniku. A, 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 moter, kush është ky? E, e, Kasemi, Kasemi djali arës tonë që kena në katon. Kasemi mërë jam bash djalë axhet im ti. Pa, E, Si ka mundësi? Kasemi? Mos i bjerë mohit e burr. E mos më bani këtë punë, se pasha kryt tam. E mos e paqa, Kasemi jam bash dorave. pa. Kasemi? Kasemi. Oh, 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 Arian, Kasemi! Po, më Oh, Kasem! Sa që si u kujtu. Oh, Kasem, Vërda. del për jashta. Po pse mon? Del një herë për jashta dhe futë prep se s'kam ditë me të prit, vlla. Me dali është? Po më një herë, dy e tri e sot thoj. Kasem, Hajde shpejt. Kasemi, oh. Me gjo. Del jashtë. Ha, Pa, gjës. pa, Kasemi. Ahi! Po, futu! Kush ka ardh, kush ka ardh, Ja, ja, prit, prit! Prit se s'më ke pa, la! kush ka ardh, kush ka ardh, kush ka Ka ardh. dalë. Ai, Ka dalë, më Kasem, ka dalë. Sit down, sit down. Kasem, s'thot fshati. Fshati, çka ka me thonë fshati, fshati thot boll, po sa ka pyet kërkush. Erdhi pizza. Hajde shqyqy që erdhi. Erdhi pizza. Erdhi pizza. Erdhi pizza. Keqen, Oh, faleminderit. ti me hongër me Pizza, eh? Pizza. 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 Aja, Pice, është pice fresk. kjo? Aha. Jo, Kasem, nuk e deshta të fresk. Unë e deshta të ngrohtë. Pa në shqiptar, kur është e fresk, thoj me ngroh. Po e nxehtë. Pizza. Kam harru shqipen, krejt e kam harru, se kam kohë që nuk e përdorim E shqipen. dim. Hajde baft. Ju baft mirë edhe ju tjerëve. A, a ju duket, a më duket se i kanë hedh pak kryp ma shumë se duhet? A ma dy dy plot, a ma dy plot, a ma. Po pa më duket pak se Mu më ploqi i hirë. Unë s'mundë me hongër mo. Ha, shpi, se pa duket? A pizza kjo? Pizza. Pizza, e? Kjo si me kanë laknur. Ja, jese, ai se e ka bo, e ka emrin Mark Pizzaioli. E nuk e ka emrin Maso Laknuri. Që ke më? Dy i bie, lang, lang, lang. Coca-Cola marrë ku e ke që e napit me te? Ku ke? A ke ble? Po, më kanë dhonë. Ta kanë dhonë? Po. Ku ke? E piva rrugës. Shko me rëbër tjetër shpejt. Shko me rëbër tjetër shpejt. Shko me tjetër shpejt. Mos ma le tanë këtë rrugë, mos një afrim, mos një afrim për i këva. A s'ka gja, s'ka gja, po pi ujë. Po mirë me se. E, fundja shqiptar jam me unë. Shqiptar. Po jena, E ujë. jena fisuj të more, jena fisi lastiku na. Jeni lastikesh. Se kam edhe grun lastikesh. Tani jetë të tërhisë mos kput. Po s'ke shte fa... Jena fisi mirë na. Oh, sa mirë, shumë mirë. Good. Ha, ha, e, me që është e, fisi, fisi, fisi. Ha, ah, fisi, Lida, oh, soji, familja, është, oh, grau, po, fome, oh, mein, mein Gott, ha, të meti, ha, Kasem, e, familja, po, Lida, Erion, Ha, shpi. Kasem. Ku pa let veç prej gzimi. Sa gëzu fakt. Ku është baba? Pa dy tek, pa dy tek. Unë më su po me hoj. E, O, o, afrim. Afrim. Baba! Që ti babë më zemër. Baba jonë! Po ti, ti ke kenë këtu? Ku ka dhe i babë? Ah, oh yeah, baba. E, e, di, e di, po ku është baba? Pa, pa, baba... A, a, Se nuk e keni varë. e, ja, ja, nuk e kena varë. E kena palë. Jo, Lid, jo, jo, Lid, jo. Baba se ka pas emrin Pal. Ja. Baba ka pas emrin... e, Si ka pas në- Baba ka pas emrin... Baba ka pas emrin... He, he, si ka pas emrin baba? Baba juj, baba jem. Idris, Idris, Idris. Ja, ma, Ja, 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 ja. Baba! Idris, Idris. Baba, si ka Ja pas... marrë për ju, mos me dit emrin e babës. Po kjo është i Sonceri. O, Isa! Isan! Isan, Isan e ka! baba! Isan plastiko. Isan, lastik, ku është? Ku është baba? E, a, a, Baba është pra? Pale, pale, në album e kena baba. Oh, Lida, në album! Albumi i shivet një herë në vjetë. Baba duhet me kenë në shtëpi, në fotografi, në mure, qonë kam, me ty e kam. Me ty e kam! Baba jonë, ku është? Ai duhet me kenë për mure, me fotografia, për kujtim. Në tanë murit, në këtë shtëpi duhet me kenë, në vend e mur, duhet me kenë fotografia e babës. Këtu, A kupton? këtu. Këtu në këtë shtëpi. Po kjo është shtëpia jeme, më. Kur s'kam varë babën tën, s'më vari babën tuaj. Ka drejt kjo. Ah! Aha! E ti e kuptova, pse ju kurrë s'më keni dasht mu, kurrë s'më keni afru ju mu, as, as herë s'më keni folë me gojë, kurrë, Lida, ti, kujtot, kurrë s'më keni folë, as Nadia mirë s'më ke thanë, kurrë, kurrë, Jo, jo, ta mën ke drejt, Nadia mirë ndoshta s'të kam thonë, pa një, dy herë të kam thonë natën e mirë. Kam dëshmitar për atë punë. e majnë me një, dy herë më ke thanë natën e mirë, pa, natën e mirë, Afrim, pa, në krahit te i ka ogja, kena dasht ma tepër, e? A, po, faleminderit, nuk du të harroj kurrë, faleminderit. Me që ti nuk na harrën ne, as unë ty s'kam me të harru kurrë. Çfarë më thonë kjo? Që dhe me thonë se grosh, sirë, lak në porri, kasaveca, spot, molotov, ta gjithë që, edhe ne shishe Coca-Cola, kisha me ta pru në Angli, veç Anglia largë i herë muj po. Faleminderit. Mjafton fjala e mirë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Lida Softina. Erion Qyqja. Ju mori djali është vllon më ka marrë. Si theti met, e tjerë janë çadhu. Pa pasha zotin pa i kam thënë hiç. Pa pasha zotin i kam thënë hiç. Ka shko po afru me Afrimin, me shku mirë me njëri tjetrin. Me nimu. Me nimu njëri tjetrin. A, me nimu njëri tjetrin. Pa. Ashtu. Mirë, rregull. Po, lind pyetja. Si keni me nimu ju mu? Unë për veti e thash fjalën teme, po Anglia e lërsh. Kasem, ti i lau. A shef Kasemin? Boll rroll lohet, tu loj pori. Mehmet! Qa thu ti, Met? Si mos me ndihmu mër, zotni Afrim, njëri tjetrin mër. Qa me bo? Me ndihmu njëri tjetrin mër. Po pra si Po keni... ti, ti ke nevojë për shembull. Kur? Ti ke kompani në Londër, a ke kompani në Londër? Po, punoj. Ti del keq atje. Del me letra keq. Unë? Del mongu do, del. Pse? Del me problem fiskal për shembull. O, e, qa ban ti? Po te kujtë se kena dekna. Kujtë se kena më kam dekuna. Pse por qa ban ti? Më kam shok tatimet e Shkodrës. Po ti vjen atje mu më Në që kujtë ti, mor, që kujtë ti? Nuk ta di për faleminderit hiç. Bile si thonë të shkodër, ta rrit 300 euro. Pa shfaqen e bardh. Afrim, ku i lezet të bitu unë aty, ti me nimu një të ne? A pra një aty nxjerrë, nxjerrni kokën. Thoni troç. Pra duhet të ndihmu ju. A kështu. Edhe unë nuk kam marrë këtë kot. Unë kam marrë me qëllim. Po. Unë do t'ju ndihmoj ju. A bash, po, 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 të misë. Po, po të boshë, po të boshë. Jo, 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 jo me pare, jo. Jo me pare, no. Po çka gjamë? Me moll. Me moll. Do kena disa shesin, shesin moll. Jo mërë me, as me moll, po ha, po, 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 eni këtu. Jo me, Jo, jo. Jo. Ajo e kam tjerë, e kam tjerë, e, e, me, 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 e, unë do të baj që ju gjop, e, ju të keni gjopin tuj, gjopin e besnes, e, dhe keni me ba, që ju të pas gjopin tuj, me marrë, Që, që? e me ndihmu, e, e, ashtu. A të fol kjo, të fol kjo. Prit, ja, moment, moment. E, e, unë kam marrë që ju, t'ju ndihmoj ju, që ju me punën tuj të ndihmoni vetveten. Pa si më E, unë, e, kompania që kam atje në Londër më ka autorizu mu që këtu të ndërtoj një fabrikë. E, e, e pra, e, të ndërtoj një fabrikë konservash. Se, se ka punu kja, ka punu në qepujkja. Se bujk, a? Edhe duhet të ndërtojmë një fabrikë, por më parë se të ndërtojmë fabrikën, mu më duhet të blej një erdhe. El, el në dëshërson. Me bo kurban. Me po qek, qek i botë mene. Qek. Jo më e jo, Ahmet, erdhe, erdhe, jo el, jo. Erdhe, e, një, një plas. Mi bo me plas kon. Mi bo me plas. Qek, plas, plas, plas. Kalinote. Me plas. Plas, sy keq i plas. Jo, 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 e, me blej një erdhe, ku ndërtohet fabrika, duhet vani e tok, tok. Ato! Tok. Po me e marrë tokën. O, Afrim, Po, më fal me një minutë. tokë kam vetë sa dush atje në katon. Oh, bukur. Atëherë e, kompania jeme blen tokën tuaj. Jo, jo, nuk ka nevojë me vjesë ta fali krejt. O, o, Afrim, Afrim, po ti herë ta mos. Më fal, le ka më fal. Shikjet, pendasht me u shku punt, marë e mirë si thoj. Bravo. Drejtor në këtë fabrik, me kenë unë. Prite se! Prite se! Se ndi të koshe të fizit, drejtoresh të ka tu. Pa qenë si ka për bashkë dhe të O, drejtor, as ti, as ti, po drejtor me kenë mirë, jam zotë, jam zotë, jam zotë, as tu, as ti. Qa do që? Qa do që? Pa e ka se, sa dore dhe rëndë e kejtë. Tani jetën. Ja ka ba kuq veshi. Ishte në bërë, bërë. Si si këto marë, bërë. Një herë në muj ishte në bërë, bërë. Për na vjerë hokët. E jo, nuk e kisha aty. Erdhe, tokë, ajo. Oh, si duhet. Po shturi të zoti! Nuk di që thëtë një kjerë ofër! Që nërët është i djallë! Mos bëni shëmet! Shëmet? Shëmet! Shëmente? Shëmat! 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 Shëmet! Shëmet! Fabrika kur të bëhet, ajo ka me pas drejtuesit e vet, drejtor, nëndrejtor, inxhinier, menaxher, teknik, gjithë ta, të gjithë këta drejtuesa do vinë nga Londra, do vinë nga Anglia. Për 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 na. Për na. Ju keni me pas rolin kryesor në fabrikë. Çe çaj në na. Edhe ju do të keni fabrikën në grusht. Në në grusht? Po çe çe në na. Ju do të keni punëtorët e fabrikës. Ika unë se s'jam të morë gjë vesh. Hajde vëlla mor Kasem. Hajde vëlla, o Kasem. O Kasem. O Kasem. Ka hajre ty. Mos harro, rrethoje tokën atë. Tokën e ke gati, mos e di. Okej. Shalaqet. Oh, my God. Lida, ajo... Po meti dëgjo, unë... E jo, një gua. O ju jeni të marrë! Një gjëri këtu të shtiku ka zenin! Mos ka ty për sonde se po shkoj haj jashtë. Bye bye! Mirëmbrama, Zoj. Mirëmbrama. Zoj? Unë Zoj? Dikur më ke pas thonë zemra jeme, shpirti jem. Come on, come on. E të shkon bu Zoj, pa më shifi një mirë. Ka shpejt i ke harru. Ma, më kujtosh. S'o kujtosh, jo. Jo. Ja, ja, nuk po... Jo, s'po më kujtosh, jo, jo, më fal. Jo. Nuk e di. Jona! Jon! Jon! Jona! Të njofta për një kaçamillin që ke vuat të tetoash. Kaçamillin tatuazh. Ta kam rujt? Ah, Jona! Jona, jo të më i zemër. Ja, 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 Jona, ja, Jona, ja, ne ishte para shumë viteve. Ah, na ndau jeta. Ja, me sa, sa dau jeta. Po më dove ti, më dove më po. E kena mbyllë gjysh, para në vjetë dhe jo, lutem. Ja, e di se buka aty me smitet mo, po nejse. E, Çudia prej. A di se nuk kemi shumë shumë. Vetë se po dukesh pak më i pjekun. Shumë i pjekun? Pjekun fort i Pjekun i pjekun. Në shtu nga se, po ta zë, po të poshtë, e më të ndohë kesh në kemë. A si, si thonë, si si sillet? A ti di, e? Qa është aja? Ha, ha, se thonë O, ata? Ferliku! O, Pa Ferliku dihet mos është i mirë me kofsha të keqe. O, jo, në di se është i mirë dhe Feliku është kaq i mirë sa jo çune tonë janë mund të Va, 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 e do të thotë. Pa pasha zotë e një shumë po alollë edhe mu kur kam qenë e re. Tonë doshin me mamun. O, ti e re, pas ke me të pref. Faleminderit shumë për komplimentin. Jemi munduar të pahemi. Jo, maj, po maj, formi edhe, po të një shumë as në trup, as në mend. Viti e kanë, viti e kanë. Po të të hamë që zemrën tënde. Të marrë keqen biba jote ty. Gjithmonë i shtum ke shati mund dashni. Vetë se ta dish të s'kam qenë pa gjë. Dashni ti ke pas boll, ke pas as as shumë dashni sa ke shpërdorë në tjera të kuptohet. Prandaj e lam këtë madhe. Unë kam shku me tjerë, mu qerroshin të dy sytë e babit, e mas shkosh ashtë në shtëpi, unë me kërkan tjetër, veç me ty. Edhe, ka një herë, me atë shokun tanë. Arifin pra, Afrimi, Arifin. Ha. O, pra, si ke quller, u me qira fjala. A je prep me te? A të pat marrë, a të pat Pa, marrë. pa, pa të marrë kjo. Po, e? Pse? Si dohet për me te, të me pjanes. Po mirë, të ka prep ai. Alko, një ose mo, la verda, here, marrë, here, do, e të mundi dhe ja të Ja, nëse ishte njeri i mirë shumë, ishte burrë i mirë shumë, djalë artist, djalë djalë i fuqishëm, i mrekullueshëm. Për mua faleminderit për gjithë shumë. Bile i ban fala. I ban shumë fala. Po, ja? Po, Kuj, Arifi pra. pse? Po se më pat pështu prej te. Atë si të mafsha të keqen, të mafsha të keqen, a prima, s'ma kështë të qëtu. Se unë për kryta, edhe pse ti ke nderë, unë gjithmonë kam mendu për ty. Bile, për ty kam shkruar vargje, kam thur poezi, Poezi për mua? po për zot, Si është e kujtoj? Ti kur poezi të është ti për mua? poezi. Ha, Po ma thuj pak, ma thuj. As Ma bën pak muzikë. për poezi, të tash shkruaj poezi, ne? Mastika, mastika. Mastika. Ja, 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 nuk shkon kjo, nuk shkon. nuk shkon. Romantika Romantike, angleze. po. Namur your baby. Ndonë se je larg në mërgim, Na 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 namur your baby. madhi merë për ty, afrim. Namur your baby. Oh, ke kanë zemra e shpirti. Edhe me fari. Më shkoj mur kjerini. Namur your baby. Qielli blu, mu baj zi. And I like it all. Namur your baby. Oh! Shumë po po fillim e Why? Herë baj, ah, e herë baj, hi, hi, hi. Bravo. Pa, apo e si? Apo e si? E, pa, pa, pa. Si të mos e marrë për punën. Ah, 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 edhe i, Tamam, një ashtu ke bërë. Ah, ke bërë për Afrimin, për atë Arifin, kurse i, i, ke bërë për mua. Ja, një minut. Unë eshta me të thonë diçka. Po, nuk s'pa të. E, unë di se ti nuk më dënë tash se ke gruan tënde, ke jetën tënde, është normale. Por si ish gruaja jote duhet të më mos ta të. E si për shembull? Si për shembull, si janë po. E, Kasemi. Cili ka semi? Kasemi, Kasemi, mërë, Kasemi është. E, ka semi është tem, jo tonit. Pra, Po. më diftoj për punën e fabrikës. Ah, po, po. Unë anglisht di. Kush? Unë kompjuterin po se po. Në Facebook thoj. 592 friendsa kam unë në Facebook. E, a mund të më voj dhe sekretare një A një me mos u mërzit me zemën, mos mund sekretare, s'ka gjo. Edhe në drejtoreshe, po. Ndoshta mundet, ka mundësi, mundet. Si mundet, si mundet. Po pse mundet? Mundet, mundet, sepse ty s'ta kam besën hiq. Jo, ajo punë në fabrikë, dhe i thash tjetër, edhe ty po tham, duhet mi nej. Tan ditën kam punë. U, po si dush ti ma i të marrë shat keqen. Tan ditën e tan natën në bankë ke mu. Natën e mirë. Ja, natën e mirë, të ti. ik kështu pa ma dhënë një. Oh, pa. Pa ma dhënë një. Në rregull, ke të drejtë. Një. Hajde një moment, jo, please. Ha, se harrova, më fal. Ja, e kam, më kanë meti tu. E, e, S'kisha tjera 20 pound. E, 20 pound. A, nuk e do. Jo, ma ja, ta po i marrë unë po. Unë nuk e kisha fjalën për ta. Po çfarë? Pa ma dhënë një. Ç'është ajo? Një asisojit. Ç'është ajo? Një puthje e bukur. Po se po bëhet fare tjera. S'ka të veti. Natën e mirë. Se kam maruar kapitull. Natën e mirë. Goodbye, bye bye. Mary! Erdhi April! Erdha, Mary! Zemra ime sa më kishte marrë Hello, malli. Mary! Oh, mirë se Ha, erdhe. dhe dërë! U, mirë se erdhe. U, mirë se erdhe. Oh, mirë se gjeta! Ah, Ah, qa. ah, ah, më ke sjell aromën e vendlindjes, u kënaq. Ja, s'kam kenë që nuk ka se pashe shpirtin e vasë. Po s'ka gjë pra aromën e Shqipërisë. Pra, si tu. Prit edhe një herë. Oh, kthi. Ah, e mrekullueshme. Hajde, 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 shpejt. Ulu, Uh, Mary! ulu. Vërej si pak e të me për ula. Dhe më trego, si e kalove në Shqipëri? Kë takove? Me çfarë biseduat? Gjitha, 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 gjitha duhet. Folëm të biseduam takova. Jo, U kam taku boll. Oh, u kam taku një 5 vetë sa për 500 vetë. Po kush ishin këta? Mi trego. Të ishin vllau nga babaj, motra nga babaj, burri i motrës nga babaj, e, një djalë axhët, edhe ish gruaja që ma pat bën babaj. A? Edhe në fund shkova te vorri i babës i thash, ha mar bab ça më bëni. A ma Ma vite, pa. se kur shkove herën tjetër në Shqipëri, dhe nuk erdhi asnjëri të takonte, as nuk donte dinte kush se ishe ti apo jo. E, nga ju lindi kjo dashuri Qa që... ishte interesante, plasi dashuria fill, nuk e kena dashuri si jo më i veç se si përfaqësore. O kur dona, o dona, o hiç, o s'dona as pak. Edhe një gjë, ata ishin kështu ton, në më E, në di, e di. Ta afrojmë, afrimin ishte moto e atyre, ta afrojmë. Dakor, e di unë se i keni ju shkodranët, ju shkodranët nga dashuria e madhe që keni për njëri tjetrin, i thoni ta marsha. A, kujton kur thoshe ku atje kur të kam njohur. Kujtohet, kujtohet, e, pa mirë, atë të kisha qejf. Afrojmë ta marsha. Prit se po kujtohem. Të tha ty kush ta marsha ku shkove? Ton kam thonë ta marsha. Ton u turën me mi marr e mos më lën kurrgjë. E ti qa bore? Edhe unë i dhash, a Gabim? Shumë gabim t'ju kishe thënë, ma mban veten edhe për shkodran. A kush po thotë, kush po flet kjo që s'ta lepi burrëve kjo aty. Edhe edhe peshinin e lagun ta lep për plans. Po unë them të mos jesh shpërdorues i dashur, ti jesh një koqir, po diçka kaq të vogël t'ju a kishe dhënë. Jo, jo, ata i morën vetë, s'kan gjë pa marr. Edhe një atë vogël që thotë që thotë, "Hm, ka kanë e fjala me të marrë gishtin, jo se lëm gishtin s'të marrë kahin. Ja kishte ndryshu. Ti vetëm fut gishtin, ata të kapin kahin, edhe trupin, edhe të hanë komplet. Komplet marrin komplet. Habitet, fukarej, nevojtar edhe e bishtin për pjesë. Jo, jo, nuk ishin as pori. E, kur ju përmenda punën e fabrikës më di. Si shkoi puna? Ah, no, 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 sa ju thash, plasën shamat me anë, u gindën, për floksh, mi gjatë sytë kemi tjetrit, mu se ka dugu, bam, bam, Pse, pse? po sepse, se se cili do të me, me kanë drejtor, shef, përgjegjës, brigadier, ton. Po kaq të shkolluar janë ta njerëzit e tu? Ja, ma i ma, vetëm lidën që se ka ba maturën, kurse tjeta kanë që diçojnë. Po ç'a kërkojnë pra? Qa kërkojnë jo, qa kërkojnë ton shqiptarët, me kanë kush me kanë i parë. Oh, Po, po më vjen keq se që keni ndarë keq. Jo më që do me dhe fort keq, vazhdon problemi se... Ha? Ha? Kaj kam hi një valle të tmerrshme. Si Me do shumë t'ja bësh? gëzim, shkova të hëtë të valle të bukur për ta, minimu, edhe erdhi momenti, u sakatun. Problemi i madh shumë. Po si do t'ja bësh Unë me jam fabrikën? siklet madh, nuk di hiç, nuk e di se kur do të shpëtoj nga kjo punë. Oh, kur do të shpëtoj? Ta them unë, Hë, kur të vdesësh. Si the? Mraft pika. Kur të Më thaft gjuha. U, gabim. Deksha unë. Po si e tash këtë fjalë? Mraft pika. Kur të vdes? Gabim. kur të vdes. Po gjua, po thash gabim. Më fal. Po jam, po, shumë mirë, e ke gjetë, unë të shpëtoj kur vdes. Bile, ty, u, jo kur vdes, unë kam vdek, kam vdek, aksident me makinë, vdiqa, unë jam i vdekur, që tani? Amaneti i fundit. E? Që the? Amaneti i fundit, telegramit në Shkodër. E shkreta o burri. Që në bone, para Mas bone, mërë, ishte u mas bone. Mas bone, mërë, se aksidenti nuk të pyt. Parmet, parmet, i na la parmet, na la pa na la asgjë, parmet. Kolon, mërë, kolon. Që kolon, mërë? Kolon. Kujtimin e mirë. Kolon edhe diçka tjetër që s'po ju thom hiç. Që kolon, mërë? Që parmet? Që kolon? Kolon edhe emnin e mirë. Jo, të ma kolon e kur gjë tjetër. A, që atë më vlim, parmet. Allah, Allah. Ka vlimin dy fish, parmet. Dhe në nalë vlimin taj, ti dhe nalë vlimin veti, parmet. Po pse mërë ti, ti shyqyr gjallë je, mërë. Gjallë e të zallë, që i thojnë. Aman, mërë, janë mas thuj, ashtu. Ty duhet dhimet jeta ati që u shua. Po na gjallë të kena dermanin. Po, bro, se afrimi ishte derman për ne, e gjithë edhe në atrete. Pas ka tret, për ka dek, mërë. Ku e merr me pa tret, se e kishim gjithë fill të emisioni njerëz të humur. Kishe shku fillur, mërë. Te Aida Magjistari, mërë. Shtino, mërë, shtino. Erotina shtino. Erdhe tjerë. Jo, shëndet. Faleminderit, kolec. Kush ka qyrë, mërë, kolec shti, kush ka qyrë, ti. Kena, kena për detyrë. Kena për detyrë. S'ka, s'ka tri ditë, më ka ardhë shumë, s'ka tri ditë që jam pa me te. Tri ditë? Tri ditë. Se, a ke kenë, ke kenë Londër ti, koleca? Jo, por po çfarë Londër? Po qa? Kom qenë një ditë në role me bletë të qetë, edhe u takova me te. Takova me te? Po, edhe më tha si je, ku je, tha, në gjitha te tha, pas ke marru, tha pak, tha. Tha ty? Po, mu Ta tha. pas ka bë marak, I kolec. edhe, i edhe vesveseliti, kolec. Po i kam- I e Është me vesveseliti. I fiksime kam i të mizën shkreti. ty, kam pak. Ko është me miza. Është me fiksime. Në si shollës po gapin i tu. Më keq, më keq që ka kënë grua mirë e Sonia. Si Urdhë? tha kolec? Sonia ka kënë grua mirë, kam punu me të ka kënë Sonia. grua mirë, Sonia. Kolec, o shevi këtë shërma shekun nën. Po. Pas prita një të për shkollësh, se një atje presin për Sonien. E? Cilin leu? Se në mbledh, ha? Po. Me pi dohan, që po du ty më që... Pas të shpet keq. Nuk e di, nuk e di. Pas të shpet keq, more kolec. Faleminderit. Shkreti. Qaj, se gjëna. O, zot. Si me me pa familje. Si me me pa biznes. Si me me pa lek, më. Me ti thuj me gru i herë pa vlla. Edhe pra, po. Pa thuj pra i herë. Pa vlla. Thuj edhe i herë. Si me ik me pa vlla. Ah, ta kishte, ta kishte shtyllë i fisa me na integru me ne. Ma s'ban mërë me zgjodhe mu. Ah, mëra prim, mëra prim. Si se prite kurrikun, mëra prim. Si s'prite liberalizimin e vizave, mëra prim. Kishim shku tani këtu si jena. Kush kishte shku? Në tonë. Po s'kishe orë momi, më shko. U, deri për përfora se shkën gjo. Kësë një gjo. U, që tash po bën. Tash po bën, u, që morë. Se bëre? Në dhe bërë kuj. Unë me mas, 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 S'munde me ja thonë. Po e vendin Kasem Lastiku. Pse mor? Qa ka ndodhë? Djali është si juti. Afrim Lastiku. Ka ardhë Afrimi? Ka me të Londër të trafiku. A ja prish makina? Ka dek, ma. Ka dek, më e ka se. Ka dek? Ka dek, Afrimi, më e ka Mo. E vërtet, Ida? Po, më e ka se, për mujta me thonë. E vërtet, Erjen? Po, po, po. Mo. Ma sik mërë se vi njerëz mërë. Ku ma shkar? Ja, shpia me rëndë prej kallandlekut. Ai, je, je, Zosh që tash po bën jami. Po, ma ka shumë të pa me njerëz, pa ka se, po, po, po. Hajde, më e ka se, po, jo. Pas bën jashtë, më e ka se, si na lepse me li. Se ma vi njerëz mërë. Mas bori mërë ishtu se. Ndodhi ke punë? Si ndodhi? Aksident ma, rrugë të madhe, ti makinë ke në një rrugë si tjetër në rrugë të A mori dhe Ja, bravo i qoftë një. E interes, e ka dek të thëtë bravo i qoftë. Bravo i qoftë se pasa dek si burrat. Se fisi junë nuk është mësu me ja hap rrugën kërkuj. Mas bori mërë ishtu se ma vi njerëz. Qa ka këtë fjala e fundit e ti? Rrugë Kasepi. A ka thonë një fjalë, ma ka thonë një fjalë, ani jo. Ka lënë e amaneta. E, e amaneta ka lënë një fjalë. A si sen? E si sënë mërë s'ka lënë. Pa, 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 ka që ato, s'kena kena aty, ai ai ditë këto. Po tash ku është? Kush? Afrimi ku? E, jem e doli fijen e përbaqe. E me si ti shkrete pa, pa marrë thaj fije ajtë të pastër. Mas fal me i lit, Kjo anë të rezike. mas fal me i lit, një paradoks me i lit. Mas fal me i lit. Ja, do. A i shkreti të me dit, a ka shku në parajs, a ka shku në ferë. Ja më po, a është këtu apo është në Angli? Po ti e i morra? Po ne klima se sa këtu për me këtu kush ata për gjallë çfarë për deti. U, qa Erdhi dikush mos përtitni. Mua dhe i kjo i shkreti me doli me Qosh i vetë? U, qa po bëjme të shkreti. Vdiq, a? Vdiq, a? Vdiq. Ah. Vdiq, a? Ta thosh i herë, ta thosh i herë. Ta thosh i herë, ta thosh i herë. Është hallall. Hallall, mor, hallall. Qa hallall? Me ka pa morë një 300.000 lek borxh. Para se me shku në Angli. Afrimi? Pa. Po, po, nevoj me morë më lek. Edhe i du tha për burrin e motres. Çfarë motre? Çfarë motre? Kush ishte motre? Kush ishte motre? Për atë Liden, Liden. Liden? Ha. Je, edhe Lida ka ikë në Irlandë. Bile, unë jam burri i. i motrës, pa Lida martu tri herë. Unë jam burri i katërt. Kurja Po, kurja- pas ka marrë me. Po jo ka marrë pra, mi ka marrë edhe mu, i ka marrë edhe i tjetrit. Po, po tash, tash del dikur. Po, presun. Që pret? Mas u shtrënguni, avash avash, të rrije presi të me ju. Ma ja, që, ja se nga maru pritje, të shkema i fillit. E i fundit, s'ka mo. Po mirë pres nesër nade. Ja, Nuk nëse e nade dëna, dëna me shku nuk në dëna me vorre. dëna me shku në vorre. Ja, dëna me çu lule. Pa nuk i kam me ngutën, pres edhe dilen. Dilen kena pushim. Kena këto hiç. Hajt pra, Zoti u forcoft e qoshi vetë. Më kanë thonë mu, më kanë thonë, Që të kanë thonë, mërë? se s'ke nevojë me zjarë lekë se nuk pranojnë. Hajt qoshi vetë. Rroni vetë. U ka Gjirokastër, ka Gjirokastër. Janë krushi. Janë krushi, krushi. Orë, orë, Ngushëllime. Ju nuk na njihni. Po prezantohemi. Zotria është mik i ngushtë edhe bashkëpunëtor i të ndjerit Afrim. Edhe vjen nga Anglia. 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 Hajde për Anglia jote. Ja, ja, unë, Urdhnoni zonë. Mërë, kjo s'është për anglisht do? Urdhnoni, ja, për tjera s'jam. Si mund ta marr, ta merrni me mend. Zotria ka ardhur që të takohet me ju, edhe t'ju shpreh ngushëllimet e tij personale, në emër të tij edhe të kompanisë, dhe natyrisht të sqaroj disa gjëra që kanë mbetur pezull me vdekjen e të ndjerit Afrim. Sqaru gjëra për kompaninë, A e? thashën? Ka dek Afrimi, po s'ka dek kompania. Lushin kam të zot. Nuk u prezantova unë. Unë jam kam qenë sekretarja e të ndjerit Afrim. Për kallëzë. Atë ka dosht, po. Oh, Kallëzë. Se ka keni doshtën. shumë i mrekullueshëm. Po tani jam sekretare dhe përkthyse e Mr. Xhep. E ky apo din me të ardhe. Oh. Jo si Afrimi, po Ju baftë shnetës. Tashti, E, ja, pa ja tham unë ja dy fjalë. Ja, pa, di. pa i prezantimin A që ta- prezantimin, Ja, familja. t'jopin. Taman. e, e Lida, Ja. motra e Afrim Qullit. Eriel Qyqja, i vllai. Kasemi djali është. Unë e burri i motrës. Mr. Xhep dëshiron që t'ju thot diçka. Pas të faqen e bash. Ladies and gentlemen. Zonja dhe zotërinj, Oh, oh, I am very happy unë jam shumë i gëzuar I gëzum që në ka dek njeri. Më falni u keq kuptua është shumë i gëzuar që ka ardhur këtu edhe është takuar me ju. my wife. Për t'ju shpjeguar dhe për t'ju shprehur ju ngushëllimet më të sinqerta të tija personale Liberos në company. dhe në emër të kompanisë, E kraj me këtë godosh të për humbjen e njeriu tuaj të dashur, edhe natyrisht të mikut ton të shtrenjtë. Afrim Isan Salastiku. Afrim insan lastik. Ja. Tashti, kërkon mu me e thonë një, dy, tri fjalë në emën të familjes. Jo, bëj Lida, unë s'kam dek hala. Jam djali i fisit unë. Po, jo, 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 me fol, se jam më i vjetër. Më mashkull dhe femër. Me fol, me fol. Ja, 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 me fol. Ja, me fol unë. Po mos ju nin më. Ta ka ku me fol. Po flasim kush do. Ne s'marrim vesh në Mario Makë. Një mund jo me fol. Zotnia. Mos u ngot. Mr. Xhep. Mr. Xhep. Fol ka do. Në emër të familjes Klasikut falenderoj shumë që keni marrë pjesëmarrje në vdekjen sonë vëllait tonë dhe zekol për më shumë. Ojet! Ojet, tha? Për më gonë ojet, pa me. Na përshëndet ojet, që je ojet, mërë. Oh, oh, oh! Oh, oh, yeah! Oh, yeah! Okej, okej. Oh, yeah! Është okej? Oh, yeah! Na kene përdor, na kene përdor shumë i këtë ojet, mërë. Unë ka më të baba të mraj hem se i kam thonë ojet. Ai pas ka rrafë kot për mu. Unë dua t'ju them se nëse ju ju dëshironi që ta merrni trupin e të ndjerit Afrim këtu, e shoqja e tij në Angli nuk do t'ju bëhet pengesë. Ah, faleminderit. Kur thojnë se e Gjinokastrit janë koprraca, që e ka të shoqen Gjinokastrite. Pa na fal ka trupin e Afrimit krejt, me vend me tona. Vetëm se duhet diçka nga ju, që të gjitha shpenzimet që do të bëhen me këtë rast, do t'i paguaj ajo. Ja, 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 shpenzimet ja, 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 s'kena nevojë, ja, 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 pagurit edhe për, për 60.000 lek, si bën me pru njëri për Angli të, se pashkokan 63-4.000 lek. Jo, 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 jo. Ladies and gentlemen, no. Zonja dhe zotërinj ju keq kuptuat. But, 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 uh, but, but paying you, you paying, and Të transportation. gjitha shpenzimet do t'i paguani ju. Ja? Pa sa, sa shkojnë mërë, të Bani të hesap. shkojnë mirë, sa shkojnë. Bani hesap. Ama ne bani hesap. Me një letër dhe laps. Erë janë shkojnë mërë. Se kurit e dijeni për pak. Mos harroni ndaj sa. Mos harro mërë të moshe të keqen. What E shkruj. be, what, what, what would be many, money, money, the hospital? Duhen lek për spitalin. Për spital, sa për spital, sa hajde s'ka rëndësi, në fund. It's like alcohol and vacation. Duhen lek për arkivolin, për morgun, për avokatin. Pa, më t'i shkruajnë se kjo s'ka dalë herë t'i shkruajnë. A shkruve, a shkruve arkivolin, mërë. O, ku ki ka shkru orkestra. But, uh, but, uh, you like the transportation by the plane. Plane is not Falni, transportation. por janë edhe parat e avionit që do të transportohet trupi deri këtu. Mor, mor, sa bëjnë total. In total, something on uh, 30,000, 30,000. Në total, gjitha janë 30.000. 30.000. Pa s'merr më ngori për 30.000. Kur thosh, edhe kur s'di njeri, e? Kur thosh 60.000. Po të s'kam dash me pru, të vdekur për janë lije. No, my friend. But no, and paying you at the not 30, 30,000. uh, 30.000? But uh, 30,000 pounds. Janë 30.000 pound. Ja, mos kena takat na. Ja, mos. Edhe Zalida. Ja, ja, ja. S'ka ja losim eshtrat për janë. Lobim tonë të strapon. Edhe e shoqja ja ban gji. Ja ban. Gjina me ja. E, ko. E, qani tu blule, qani tu lule. Ja, ja. E qa ko? Po qanë nga malli e ka. Ti e bëj më shumë se na më. Si soka fillon? Si soka në vles, njësoj si si ishim shqip na. Kujdes se po vin njerëz, po vin njerëz. Pa me të njeri por. Çu çu çu. Çu çu. Del del. i Afrimit. Kë? Shoku më i ngushtë. Që ka pas Shqipni. Ah. Ah, që kam shpi. A do dhëmë. Vdisje. Vdisje, që me ma? E kam pas shok ngushtë. E dina, ma. E dina, aman në. Ka semi djali është. Lida e motra. Unë burri i motrës. A të kujtohet Afrimi i vogël? Me brekë kuqe që shëtite e bërë. Shka në qua kua ua? Ja, ja, të enë prej Anglijës, s'pa duhen gjajt. Janë angles, është angles. Ja. Me që bëj? Që bëj do të e punë? Pa qef me i folë. Ku shkaj? Kush, kush, kush shkaj? Afrimi! Afrimi, Afrimi ka shku për lek. Ku shkaj Afrimi? Afrimi ishte këtu! Këtu ishte Afrimi!